Qysh i vogël, gjyshi sillte në shtëpi, zagar, ato ishin të vegjël dhe unë isha shumë i afeksionuar pas tyre. Kishte dëshirë të kaloj akoma me to dhe gjithmonë me pëlqenin. Pastaj xhaxhi im më merrte her pas here me vete gjatë gjuetis dhe u dashte vetëm kjo që të nxiste këtë pasion të madh tek unë për gjuetin dhe sidomos për zagar. Ermando Doda nga fshati Armathi Durrësit, që i vogël u apasionua pas gjuetis. Vëzhgonte me kujdes hapat e familjarëve të tij për të zënë në prit gjahun. Qysh në moshë të vogël fare unë i shkoja nga pas gjuetarëve dhe më pas me lejen e armës asa kohë 22 vjeç u bëra vetë gjuetar dhe shumë ja pasionuar pas zagarëve të gjuetisë. Kur bëhet fjalë për gjueti, nuk mjafton vetëm pasioni. Në krah duhet të kesh një qenë race, me disa karakteristika, siç është vrapimi në distancë të largët. Atëherë ky është Monuni. Dhe Monuni tashmë është i famshëm pasi ai nuk njihet vetëm këtu në Shqipëri, nga miqtë dhe shokët në rrjetet sociale, por ai njihet edhe jashtë shtetit. Dhe Monuni është një setër anglez i moshës 60 vjeç. Ndërsa ky është i biri i tij, Iago, është 16 muajsh, i cili siç duket po avash po ja kalon dhe të atit të tij për karakteristika që kish faqe ja ditëve të gjuetis. Dhe nga mosha 18 vjeç kam pasur zagaret e mi dhe sot jam 32 vjeç dhe gjithmonë kam stërvitur zagaret, por jo vetëm zagaret e mi, por edhe zagaret që i sillnin të tjerët. Ata ishin edhe të huaj dhe italian që i sillnin për të stërvitur këtu. 32 vjeçari prej vitesh stërvit që i gjuetie, të cilët më pas i shet në klient jashtë vendit. Gjithashtu her pas here kemi pasur dhe këlysh tanët që i stërvisnim dhe kishim edhe kërkesa për t'i çuar jashtë shtetit. Këtu në Shqipëri ka terrene shumë të mira për stërvitjen e zagarve, pasi nuk mungon gjahu. Nu, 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 kjo na lejon mundësinë që ne të stërvisim raca të mira zagarësh edhe të përzgjedhim elementet më të mira. Nes para mono. Mono. Bravo. Bravo, mamë. Bravo. 200 që ka në krah janë të racës setër anglez. Është një nga racat më të bukura të qenëve të gjuetisë, me karakteristika të veçanta fizike dhe vështrimin shprehës dhe karakterin miqësor.
Ne jemi të apasionuar pas seterit anglez dhe neve na cilësojnë si seterist. Kjo racë është një racë shumë e përhapur, racë më e përhapur në Evropë, sa i përket gjuetisë shpendve. Edhe këtu në Shqipëri kjo është raca më e përhapur për shkak të karakteristikave që ato paraqesin, duke qenë se janë një racë shumë e shpejtë, e cila bën mjaft mirë evidentimin e gjaut dhe fermimin e tij. Këtu në Shqipëri për shkak të llojit të gjaut që gjuhet kjo racë është më e përshtatshme. Pas kësaj vjen dhe pointeri anglez, pra racat angleze dominojnë dhe pastaj kemi edhe racat tjera kontinentale. Por ne kryesisht kemi më shumë setërin anglez dhe pointer. Unë një hajde pa. Bra. Ska u bra. Kjo racë elegante e vjetër vjen nga Anglia. Fillimisht u përdor si kafshë shtëpiake. Më pas ju vure në uhatja e hollë që kishin për gjueti dhe u stërvitën për të qenë ndër qent më të mirë të kapjes së gjahut. Janë mjaft energjik dhe kërkojnë shumë aktivitet fizik. Jetëgjatësia e tyre varion nga 10 deri në 14 vjet. Në raste të ralla shkon deri në 20 vjet. Trajnimi i kësaj race nuk është i lehtë për shkak të inteligjencës së saj të lartë. Kërkon durim për edukimin e tyre. Armando e ka, madje e bën me pasion. Ulo. Për të stërvitur një klysh nuk është e lehtë, është një proces i vështirë i cili fillon deri nga përzgjedhja e prindërve që duhet të kenë karakteristikat e duhura dhe më pas të shpresohet që këto karakteristika do të trashëgohen te klyshi. Dhe më pas është një proces i gjatë i cili fillon deri nga kujdesi për ushimin dhe nga stërvitjet bazë siç janë komandat ulu, hajde, futu, komanda aport për të cilë gjahun. Dhe më pas nga mosha 9 muajsh ne fillojmë të nxjerrim tashmë klyshin për të gjuajtur, të themi apo për të nisur hapat e para. Dhe në këto ka disa teknika që ne shpeshherë i përdorim si më siç mund të jetë duke e marrim me një zagar të madh fillimisht dhe më pas shikojmë mënyrën se si ai sidhet dhe aplikojmë edhe rastet e daljes vetëm të klyshit. Por ky është një proces i vështirë i cili kërkon shumë durim pasi jo të gjithë klyshet mësojnë në të njëjtën kohë dhe jo të gjithë klyshet kanë të njëjtën vazhdimsi dhe kryesisht shumica e klyshve mund të quhen të përfunduar në procesin e tyre të stërvitjes vetëm pasi kanë mbushur moshën 3 vjeç. Ata janë të vaksinuar dhe përveç kësaj gjatë gjithë kohës ata kërkojnë një kujdes shëndetësor të vazhdueshëm pasi ato janë gjithkohon në kontakt me natyrën dhe rreziku të etazh më lartë. Opa! Kujdesi jonë për ta është kujdes maksimal, pasi ne gjithkohon jemi shumë të shqetësuar për shëndetin e tyre, pasi ato janë atletët tanë në gjueti dhe ushimi konsiston kërësisht në ushimi të gatshme, pra të cilat janë kroketat. Ne gjithashtu përdojmë dhe ushime tjera, si të janë mishi i pulës, vezët, orizi, pra të gjithë këto ingredient të cilat janë të domosdoshëm për një shëndet sa më të mirë, që miqtë tanë me 4 putra të jenë gjithkohon në formë për të shërbyer pasionin tonë, por edhe për shëndetin e tyre, pasi edhe kjo gjë është shumë e rëndësishme.
Armando Doda e kalon pjesën më të madhe të ditës duke stërvitur qenë të gjuetis. Në ditë me shi apo borë, Armandon e gjenë në malet e krujës. Është interesante mënyra se si setërët anglezë gjurmojnë gjahun. Tani këtu duhet të kemi parasysh dy gjëra. Një që janë mirë gjuetia është ai që shërben të Zotit. Në këtë rast po flasim për shumë subjektivitet, pasi njerëzit duan gjëra të ndryshme. Por kur flasim për një zagar të mirë gjuetie dhe një zagar të mirë race, atëherë këto gjëra ndryshojnë, pasi një zagar i mirë race duhet të paraqesë sa më mirë standardin e tij, sepse çdo racë ka një standard për mënyrën se si duhet ta kryej punën. Dhe kur flasim për setërin anglez, ai duhet të jetë një zagar i shpejtë, duhet të jetë gjithkohën në galop me kokën lart, me bishtin drejt dhe duhet të futet në ferm, të jetë në ferm të konsoliduar, në ferm në stilin e racës dhe të presë gjyetarin që ta udhëheq për të përfunduar aksionin. Një zagar i mirë race duhet të paraqesë sa më mirë standardin e tij dhe gjithmonë në funksion të gjyetarit. Këto zagar i stërvisim me dhe për vete, edhe për miqt, shokët, por në rastet kur kemi kërkesa, pasi kërkesat janë të larta, por këtu në Shqipëri tashmë është mbyllur gjuetia dhe kjo është një problem, pasi nuk kemi mundësi që të marrim armë, por gjithsesi ne bëjmë stërvitjen e zagarve pa armë dhe marrim edhe zagar të tjerve, të cilët pasi i stërvisim u rikthejmë kundrejt një pagese. Çmimet këtu në Shqipëri janë pak të ulta, por një zagar i mirë kushton. Ose të themi, një zagar i mirë nuk blihet, pra ose nuk shitet. Zagarët e mirë përgjithsisht nuk shiten, por në rastet kur mund të flasim për shifra, një zagar i mirë këtu në Shqipëri mund të shkojë edhe 5000 euro. Në vende tjera mund të kushtojë edhe më shtrejt. Bravo, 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 bravo. Gjuetia në Shqipëri ka historinë e saj, jo shumë të dokumentuar. Arkivi italian Luce disponon foto të hotelit të gjuetis në ishull Lezhë, ndërtuar në fund të vitit 1930. Këto foto i përkasin vitit 1942. Zona përreth hotelit ishte rezervat gjuetie. Në të kanë qëndruar gjuetarë të periudhës së Zogut gjatë pushtimit italian, por edhe të apasionuar pas gjuetisë. Kjo zonë u frekuentua edhe pas lufte. Veten Ver Hoxha ka qenë i apasionuar pas këtij sporti, po ashtu Mehmet Çeu dhe të tjerë zyrtarë të lartë të kohës. Sot janë të shumtë ata që këtë pasion e kanë mbyllur me çelës.
Prej vitit 2014 jemi në një moratorium i cili na pengon edhe në stërvitjen e zagarëve dhe në ndjekjen e pasionit tonë. Armandi është pjesë e shoqatave për gjuhëti të ligjshme, por prej vitit 2014 nuk e ushtron, pasi në Shqipëri u vendos moratoriumi i gjuhëtisë. Sipas tij ndalimi nuk ka bërë gjë tjetër, vetëm se ka nxitur gjuhëtinë e paligjshme. Aktualisht që flasim, moratoriumi i gjuhëtisë nuk është se rëzbatuar siç duhet. Vazhdo që të gjuhet dhe ky është një problem pasi ne tashmë kemi humbur, po themi, traditën tonë të gjuhëtisë këtu dhe aktiviteti i gjuhëtisë tashmë i ka lënë vendin një aktiviteti të jashtëligjshëm. Dhe në vend që të edukonim vlera, të edukonim tradita pra të gjuhëtisë organizuar në përmjet shoqatave, në përmjet bashkëveprimit midis gjuhëtarve si një traditë, si një kulturë dhe si një aktivitet i cili duhet rrujtë dhe quar për para me vlera që i mbartë, ne tashmë kemi këthyrë në një aktivitet të palishëm. Pikërisht këtu ngatrohen shumë njerëz pasi ata e mendojnë gjuhëtarin si një vrasës. Dhe nuk e dinë si gjuhëtia është një aktivitet i cili përligjet nga ligje dhe rregull dhe norma. Pra, një gjuhëtar është një individ i cili del në natyrë dhe merr atë pjesë të gjatë të cilën ai e ka po themi e ka paguar nëpërmjet taksave dhe pikërisht nëpërmjet këtyre taksave bëhet menaxhimi jo vetëm i gjuhëtisë, por i gjithë faunës. Gjuhëtari ka rregulla strikte, ai del vetëm ditët e caktuara për gjuhëti dhe ka sasinë e limituar të gjahut e cila më përpara është inventarizuar dhe është caktuar për të gjuhetur. Dhe gjuhëtarët pikërisht bën të mundur që nëpërmjet taksave apo nëpërmjet ndërhyrjeve të tyre për specjet invazive apo për specjet gabiqare të cilës shton në numër të bëjë menaxhimin e faunës. Ndërsa një gjuhëtar i palishëm apo ndryshe brakonjer është ai që është një hajdut i faunës. Ai në çdo moment mund të shkaktojë dëm duke vrar kur do ai, duke vrar sa do ai dhe këto shpend në mjaft raste apo kafsh duke i tregtuar në mënyrë të palishme. Dhe pikërisht ky është armiku jon më i madh i cili prish imazhin e gjuhëtarit dhe krijon këtë qasje të gabuar për opinionin publik.
Sot Armandi rënd maleve me 40 garët e tij të racës angleze. Gjuetia për të nuk është thjesht një sport apo pasion, por edhe një mënyrë të jetuari pa të cilën ndihet i paplotësuar. Po më nën po e gjetë atje je i madh. Bravo, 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 bravo. Bravo.